Gjykata Europiane e Drejtësisë ka urdhëruar Hungarinë të paguajë një shumë prej 200 milion eurosh pasi shkeli ligjin e Bashkimit Europian për azilin. Gjithashtu, Hungaria do duhet të paguajë 1 milion euro për ditë vones. Para do të zbriten nga pjesa e ndarë e Hungarisë në buxhetin e BE-s, pjesë të cilit mbeten të ngrira për shkak të problemeve të ngjashme ligjore. Mosmarrveshja daton në dhjetor 2020, kur gjykata vendosi fillimisht se Hungaria e udhëhequr nga kryeministri Viktor Orban kishte akses të kufizuar në procedurat e azilit për ata që kërkonin mbrojtje ndërkombëtare në vend, duke e bërë praktikisht të pamundur paraqitjen e kërkesave. Ndërsa Hungaria shpërfilli vendimin në dhjetorin 2020, Komisioni Europian nisi një veprim të ri ligjor, i cili rezultoi në gjykimin e ditës së sotme. Gjyqtarët arrinë në përfundimin se Hungaria po shpërfill parimin e bashkëpunimit dhe shmanget qëllimisht zbatimit të legjislacionit të bllokut për azilin. Duke reaguar ndaj lajmit, Orban e përshkroi vendimin e gjykatës si të egër dhe të papranueshëm. Që nga ardhja në pushtet, Orban ka përqafuar një qëndrim të ashpër ndaj migracionit, duke përkeqësuar tensionet me Brukselin. Muajin e kaluar, Hungaria votoi kundër çdo dosjeje që përmban pakti i ri për migracionin dhe azilin, një reformë gjithëpërfshirëse që synon të sigurojë që të gjitha shtetet anëtare të kontribuojnë në menaxhimin e migracionit të parregullt.